Dua t'ju kujtoj shqiptarëve një prej dështimeve më tragjike të kësaj qeverie, rënimin e plot të sistemit ton shëndetësor. Pas 8 vitesh me doktorin kryeministër, shqiptarët kanë sot një shërbim shëndetësor të korruptuar dhe të dështuar që nuk arrin të realizojë sipas standardeve të kërkuara asnjë nga funksionet e tij: parandalimin, diagnostikimin, kurimin dhe riabilitimin. Partia Socialiste e konsideron shëndetin publik një pasuri të përbashkët dhe faktorin kryesor të zhvillimit. Ne do të hapim kantirin e shëndetësisë me qëllim modernizimin infrastrukturor dhe rritjen e sigurisë në spitale dhe qendra shëndetësore. Spitalet publike do të jenë jo vetëm vendet ku njerëzit mjekohen, por edhe qendra që mishërojnë solidaritetin dhe kulturën shoqërore.